Mirë, mirë se u këtujem në trasmetimin ton, në studio kam bëritur Ministri i Brëndë Shëmëzoti Sandor Leshi. Përshëndetje. Përshëndetje. Për Gjatë gjitë kohës që u ullët këtu, më më bëri për që në syzën tuaj të djath të majtë nga publiku, ishte një qëngjante që nga një pik uj dheri tek një pik lot. Nuk është asnjëra njëra për tyre, po? është asë se loti nuk shumë nga lartë, bjë nga poshtë, kështë lartë pika, është një defekti. është një defekti syzës. Një defekti cili nuk justifikon zëvëndësimin e saj. Pozicioni i Ministrit të Brëndshëm, Zoti Leshi, mund të konsiderohet pika më e lartë e pozicionimit tuaj në një shërbimin publik dhe keni patur një dëshirë të Brëndshme për të mos taku ndështuar në asë një mënërë? Jo, nuk kam pasur dëshirë për të nuk ka qënë karriera ime, sepse po të kishe qenë në kjo pjesë e karriera së time, do isha fut në linjën që mbrihet këtu, se në këtë linjë zagonisht mbrihet në i rrubë politike. Karriera ime ka qënë karrieru shtarake dhe ka marritur majnë e saj, që që kjo është një opcion. Më falë fa, jo, të një të përrejë të, të, të vogël. Në Amerikë për shëmbull, për, për sekretarët e shtetit të duhet, I work for the pleasure of the president. Unë punoj pa, për kënajësi të prezidentit. Ju punoni për, për, për kënajësi dhe interes të kryeministrit. Pa, pa tjetër, pa tjetër si minister, është e vetë kuptushme. Nuk ju do pëson juve fakti që nuk jeni njëri politik? Nuk besoj. Nuk besoj, parësujë se besoj që edhe mungesin e një profili politike e kompensoj me profilin profesional dhe besoj që kjo e kompenson. Të vim pak ke profili profesional. Dhe pasaj do të kemi edhe qëfar kuptoj me politikë që t'jeni pjesë e të tjesh, tjesh, pjese pjese radhve të Parti socialiste, të meni pjesë në përforume të ndryshme, të votoheni? Po, atë më mështetje ka marrë. Më mështetje në politikët Parti Socialistë e ka marrë për mes e, grupit parlamentari, që li ka votuar unanimisht për këtë. Dhe këte më mështetje ka. Keni ju një plan që në basë përfundimit kur të qofë që e ka fatin të mbaroj këj mandat, ju të kooptoheni nga Parti socialiste për të filoni një jetë politike të hapur? Nuk, nuk bëj planet gjada personale mundohem të bëjt planet gjata institucionale, për institucionin ku punoj, mundohem që të jemë sëma strategjik dhe largë pamës, në aspektin personal me për të mos të bëjt planet gjata. Ja në Jale shumë gjëra një Një forcë e tjetë që unë beso që egziston të iku na gujdon jetë në jetën tonë, që që nuk i bëjt të planet e personali, nuk i bëjt në dhaja. Në fjalimin të të parë fare si Minister i Brëndshëm, një fjalim i mirë organizuar dhe jo i gjatë dhe jo i shkurëtër, si me thënë i organizuar mirë, ju flisnit për nderin. Më bëri për shtypje, nuk flisnit për ligjë shmërin, për të drejtat e njeriut, pra ju e bët fjalimin tue si oficeri lartë, jo si një njeri që do kishte të bënte me qytetarin në jetën e ti të përditshme. Ishte kë një këndvështrim thjesht ushtarak, apo një jo. mini lapsus? as lapsus, ishte qëllimshim. Jo, uh, unë kam konstatuar për fatke, që konstatoj që nga diskurs ju publik, përgjësisht, janë shdukur disa terma që janë fundamental për të nëmbajtur bashkë, në si komunitet, si shokjeri, si kombë, ku janë disa fjallë kyqe, që në mungojnë në hequr nga po të ndjekish fjallorin politik, apo ato fjallorin publik, të, të personajëve publik, shumë pak po se i papranishim kjo nocioni, nocioni nderit, nocioni atë dhe eut, nocioni detyres. Janë disa nocionet të cilat në bajnë. Ne nuk mund të në bajnë. Më ndu kishin akuzuar uh, kritikët tuaj, që këtu janë uh, koncepte Retorike, patetike, patetike, patetike dhe që nuk kanë lidhje me fjallavjen mënyrën se si është organizuar uh, jeta e uh, agencive ligjës batuse. Sigurisht që mund të akuzuar, edhe në përgjësisht, unë citova një gjenarë që e kam shumë bërzemë, një gjenarë me i cili i ka i ka përdoru këto terma në jetën e ti dhe një fjalim të famshëm ti, në cilin në universitetet normalit botë të studiohet rënjësisht, por unë mendoj që këto nuk janë retorik, dhe ne, edhe, po edhe sigur ti në retorik, ne kemi nevojë për këtë retorik. Nuk mund të braktisim nga fjalori koncepte themelore që ne na duhen. Ne nuk mund të ndërtojmë jetën vetëm bazë të klauzodash ligjore mes njëre tjetë. Bashketesa jonë, në qëse e bazoj vetëm në paragrafit e ligjeve, është e pa mundur, se ne kemi një milion gjëra tjera që janë të liqme, po që mund të nëzijet në ty në mënyrë të Në të liqme. Zotë ka Minister, ligji për policinë e shtetit dhe funksionimin e Ministrisë të Zbërnëshme është një ligjë fundamental, i rëndësishtë të ma i ka këluar herët, relativisht herët në parlament, dhe ka qetur më e gjitha palve, plus vëshkimi të kujdeshëm të instituciones ndërkomtare. Êshtë e vërtet që ju keni qërë në parlament të një projekt liqë për riorganizimin e policisë shtetit? një nuk është për reorganizimin, është për disa ndryshime në ligjin e egzistuës, është e vërtet, kemi të për para të sa ditësh, qeveria ka miratuar një provozim të Ministit Brëndshëm dhe ka të dërguar në parlament për miratim disa ndryshime. Janë disa ndryshime të vogla, të cilat synojnë të sjenë disa efektet më dha. Fjala vjen që në vënd të... Fjala vjen që, që uh, uh, oficerë policie, uh, oficerë ushtrie të punojnë si drejtues në policin e shtetit. është njëri nga këtë ndryshimet sugjeruara? Uh, një në ndryshimet e sugjeruar ka të bëj me hapje e një kanali për mes të cilit u shtarak të forcëve të armatosur. Të gjitha niveleve mund të hynë në strukturët e policisë shtetit për plotësuar nevojët të veçanda. Pa me po ka the... dhe uh, organizatat tjetër i cidap në Mosgaboj e ka uh, emrë ajo, kanë qënë kundër këti sugjerimi? Nuk e di që ka qënë kundër. Nuk kam dini që ka qenë kundë. Por nuk e dini që ka qenë pra. Nuk e dini që ka qenë pra. Në qofë se e, mund, mund, mund të kaloj një oficer gjenier dhe të merët për shumë me e, radiolokacionin? A nuk është jo, anormale të jo. pretendosh që një oficer ushtrije vitë punojnë exactcis, në polici? Ma dhatë shemëllin atë që do dhe të thoja vetë. Policia ka nevoj për shumë specialitetet, cilat nuk i prodhon vetë. Akademia pra, e policisë nuk i prodhon. Akademia e policisë prodhon një standart, një oficer policie i cili është me një formim bazik i një lojt për gjithë, si a i policisë rrugore, i kriminales, i kufirit, i rendit e tjera. Pra, është një standart i cili është bazik. Nërko që policia ka nevoj për një kategori të shumë të gjërë profesionesh specifike të cilat, si shtash, nuk i prodhon vetër. Mendojnë që do të, të mërë kundër këj projekt liqë? mendoni që në diskutimin popullor mund, mund, hap një njësit, mund rezim, t t të ju hapë një të lash njërëzit mund të jenë dyshimtar dhe të pashtë të shqetsuar? Unë besoj që qytetarët e këti vetit do t'jerë shumë bështetës për këtë. Sepse kjo është ka një qëllim thjeshtë pozitiv të pilotsoj mangësi bosh loqët të cilat nuk mund të zvenësoj në asë një mënyrë tjetër. Po të mos kështë që nuk shtarak, pra të kishit ardhur tardur nga, nga jeta partijake, të cilët përgjësisht janë dhe pa universitete. Po të mos kishit të në shtarak, do të kështë të shkuar, në këtë e këtë e është sugjestive, në fakt për e vërtetës, e ka pa dhe sugjestive. Por, ju përmendit një shemë me një gjenjerë. policia nërë tjera meret dhe me menagjimin e situatave ku përdojnë lëndë plase, eksplozivët, granatat, bombat, celularet bomb, e tjera me ratë. Pra është një kategorit e tërë, një kategorit e caktuar rezikish me cilat duhet përballohet policia, por duhet i njohë policia. Nga që ku ta gjem një gjenjerë? Më falë, pëse në... nuk është bërë dërë tani? Nuk kam nërmend të i përgjishim asë një pyjtet të shkuarës. Këto janë dhjërë, nuk janë bërë, se sësit nuk janë bërë. Ose edhe janë bërë. Se janë bërë. Por shemë, gjenjerët e vetëm që kemi sot në polici, janë të ardhë nga ushtëria. Kemi me qindra, me qindra oficerë policisë. E kuptova, ju, ju e mbështes të kooptojmë ata të cilët policia nuk i ka. Okay. Pra specialitete nuk, i, nuk ka. i ka. Ne jemi të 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 ruar të këtë jemi të, të kaluarës, sepse ndushe bisedat qen, të të kishtë e qënë le të themi e thate dhe okay. pa vlerë. Por, qëfar, qëfar, nuk mund të them qëfar bisede, po si ka qënë ndrimi i pozicioneve me disë jush, jush dhe ishë Ministritë Brëndëshë? Një kalim jashtë zakonisht normal, Me, me shkëmbim të ideve, me lënje disa mesajshë shkërësore. Pra ju jeni takuar me atë dhe shkëmbimi i detyres është bërë në kushte... Në kushte kretë normale, ashtu si gjithë në odhej në një vend normal. Sot, uh, qëfar më ndoni ju për këtë uh, incidentin me prezidentësën e Republikës, kërë atë uh, prezidenti Republikës nuk e uh, konfirmojë posionin tuaj në fillim? Më dhe thashtë që zdo flasë për shkërën, për shkërën. Po përsa po ishtë për këtë nuk do të flasë, mund, mund të flasë për tjera, për këtë du të arkivoj, Aha. sepse ishte historie të cila... Ka... Kishte të drejtë Presidenti Republikës? Presidenti Republikës, unë nuk e gjukoj të drejtë në Presidenti Republikës, sësot jam i Ministri Brëndshmë dhe nuk me nuk me lejohat që ta gjukoj të drejtën, apo të pa drejtë në Presidenti Republikës. Për jeni mërzitur ju nga incident? Jo, nuk jam, nuk jam mërzitur, parës se aj nuk e prokvizohet si incident, po nga jo aj proces i cili mori një relativisht të gjatë, ose jo të zakonshme, shëbeu shumë për të sjaruar pikpytet e gjithë kujtë që kishtë i pikpytet, apo që e ja kryoj një pikpytet qofë dhe artificialisht. Po pastaj, në fund të gjitha fundeve ju e keni bërë largimin në profundimtar me dekret nga ushtria dhe tani jeni i qetë në pozicionin të uaj. Nga ushtria i larguar në thelsisht, pra sujës i larguar dy herë. Unë kam dy dekret e lirimi nga ushtria shqiptare. Pra së mi aftoj një dekret i parë, kam dhe një dyët, jam jashtë i larguar. <laughs> dhe me sa duket jeni jashtë zakonisht në gjarjeve me jetën e punëve të brëndshme të Shqipërisë. Po, jam plës, futur, plës, jam ishtë. futur tani për shkakt dhe tyrës. Leqë edhe kam, kam qenë brënda për asyjet për shkakt funksionit tim të parë që ka qenë këshiltare e sigurisë komëtare. Zotë Ministrë, nuk ju duket që e u përdor nga propaganda shtetërore jesh zakonisht keqë dhe shëmtuar në gjarja me vajzën police në përbaldin e saj tek astiri? Nuk ditë qëfar uh, përdorimit jetë bërë, dhe... Shteti ka përvetim Ja për kanë qarë ja kan qar halin, e, për shumë, Zoti Kryetari Bashkis, ta që ajo vajza me dy kishta mangut nuk më bartohet dhëtë. Po okay, kjo nuk vështë që është propagandë që shkonë në, në favor të një përdorimi. Okay. Përse që nuk... nuk u tha asë njerë që asë kush nuk e di se cilët pjesë të gishtave kishtë e, kisht e vrarë ojë vajzat dhe sa pjesë nuk i ka. Përse nuk u shqetsu asë kush që të është ja, po ja, po ja, një detaj ka që zërënë të ishëm. Po të ishëm, etik mjaftushim në si shoqërisë do të mergjim fare me, me qështet e anatomisë vajzës në thelë. Sepse këto e në qështet thelë si ishtë privat, privat e qështet njëri ju. Do më thënë, zdo të mergjim. Humbja ose jo e pjesëve të gishtave të një vajzë e police në balafacin me qytetarët e këti vëndi e, juve personalisht nuk besoj. Se ja, ju duket një njëri e privat. Jo, ja, detajt anatomike me duken privatsi. Mm. Dhe janë në kod hipokratit të mjekve cilëson si tila. Pra, nuk fute diri u të shofi. Pra, ideja, në qofë për shumë, në qofë unë ka humbur falangat, dhe të gjithë njerëzit kanë thënë që ka humbur gishtin, kjo njëjarje nuk mund të preket, sepse konsiderohet private. Këshu konsiderohet. Pate në, në edukimin tim, këto që janë private. Në saj përket aktit të goditjes se një vajzë police, është një akt publik i cili meriton vëmende publike, meriton diskutim publik, meriton reflektim publik, për asyje se kemi një njëjarje një të rëndë. Ajte reflektojmë së bashku. Po, po. Uh, në këtë momentin e përbaljes policis me e, njërës të rebeluar dhe të, të mërzitur, të shqetsuar, të cilët nuk janë, janë aqë të nëzeur, sa patushim nuk janë në kontrol të sielis të tyre të kujdeshme edhe elegante gjatë të ditës, e, brezi i par i policve që u balafaqua, kundër të tjera kishte shumë vajza, dhe këtu ka vërtet një pyetjet madhe, që janë zjedhur enkas që në balafajqime ka që të ashpër, të ashpra vjen vajzat, cili është mesajë aty? Nuk ka mesajë aty, aty zjedhe bët në bas të strukturave, aty shko një njësi e policisë e cili ka edhe dhjem edhe vajzat. Dhe është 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 qërë, si të këtë qënë, nuk mund të, nuk besoj që ka pas më shumë, nuk ka më shumë vajzat aty, ka po ka patur vajzat, asë barazim jo, besoj që, po ka një prani relativisht të re të vajzave në këto strukturë. Mm. Dhe ajo është një strukturë e keni vore. To. Pra që strukturët cila shkonë si e tjilë, pra nuk shkonë, nuk ka një përzjedhjes nominale, kja, do shkojë filane, e filan, pra shkonë blokë. Dhe i ka rëndë dhe saj vajzës. Për në, në momentin që u palapajqua që aty pati dhunë dhe brezi i parë që kështë shkruar më shumë për të vendosur një kordon dhe për të thënë që e, e, qytetar ju mund të afroni deri këtu. Kur ky gardë qajet, përëtja ime është, pëse nuk është qëtësuan strukturat që në momentin që e, kuptuam, e kuptuan që palapajqimi do të ishte i dhunë dhe që ky brezi i pa armatosur dhe me letë themi më shumë e, kufitar se sa luftarak, e, e, do të ditë situata jash kontrolit. Zodhe Krasnat, policia është strukturët civile, nuk është forcë armatosur mm -hmm. në definicion. Dhe armët, policia i përdorë vetë, për vetë mbrojtë. Jo, Kjar, për jo jam tira. shumë okej okay që së përdorë i armë. Dhe, dhe policia shko në një njarët tjilë me ca supozime bazë. Supozimi i parë është që, As kush nga ta që ke përbalë nuk do të vrasi ty. Ashtu si ku ka më ardhumë nësot. A nuk konsiderojt këj sidomos në këtë rast një, nuk është një, një konceptim totalisht naiv? Jo, dhe i një pabazuar në fakte? Jo, jo, kjo është një, një, një konceptim i domës doshë për qënë këshu. Se po të shkuem me në qofë se policia, vjenë qënë fillim me para gjukimin, se përbalë kam armi që do të më qëllojnë me armë, do të kemi situata kretë tjera. Policia duhet të shkuem me këtë para gjukim bazë për balë kam qytetarë. Me këtë prerogativ. Pa tjetër. Vi për balë qytetarëve, me të cilët do të kryen një funksion në dërmjetësi në qësë janë dy palë, ose në qësë ata janë për balë policisë, por gjithës e si funksion i policisë nuk është që të shkoj me i den e i përbalimit fort. Fjallat vjen, kërë u pra... kuptua që ata ishin një njësi të cilët u gjëndën befasin Bengazi, pra ata befas At... u gjëndën At... në, ka... në një, një, një agresivitet. Pse nuk u përdor aty një njësi, ndoshta e FNSH-s, ndoshta e vetë, e vetë policis, që ka, janë në Mosgaboj, si pas djenis time relativisht si përfajsore, një veshje që quet veshje Robocop dhe që është blerë në Izrael, kur ti mund të agotasash dhe polici bro, nuk në djenë gjë. Sigurisht ka një një skem për shkallëzimi në vatsit të zhvillim të situatëve. Dhe atë ditë, për shkallëzimi situatës, ishte mbriti deri në këtë nivel, saqë u përdorën lëndë ose mjetë e shpërthyrëse të cilat nuk priteshin të përdorën, ne kemi zbuluar vetëm bas eksperimentimit, nuk di e keni ndjekur disa eksperimentive që kemi zhvilluar në laboratorin shkendësor, vetëm bas eksperimentimit ne kemi konkluduar që këtu bëjë fjalë për lëndë të rezikshme për jetën, për armë të rezikshme për jetën, seriosisht për jetën. Ato u përdorën. Cilat ishën ato Janë disa shpërthyrëse, të kapsola që ato, Aha për fatë keqin vetë... Që përdoren për qëfarë në, në jetë normale? Për qëmendurin tonë, për, për të bërë zhurë. Në fel, për të përdoren, sepse ne jemi për hirtë të traditës tonë historike, shekullore, jemi në vend dhe gle muzitë kore, përdorim armët për ahen nga jare, për gnesi, kur kemi lindje, kur kemi festa, kur kemi dëmë zhurëmën, jo t'i ingujtë, për zhurëmën. Dhe këto që lirish në tregën shqiptarë, për vitesh, edhe fmi ta besoj kanë blerë në jare, mund të apysish, unë e kam pyrë ti më birë, kështë e përdorë dhajti diku bënë eksperimente kalamajt me to, pa, i pa i njohur. Këshitën lirë ishtë në trekë, po ka një fuqi shkatë ruse të jashtë zakonshme. Do t'ju këshilojt i shifë ato video që kemi bërë dhe i kemi transport, se meritojnë i meritojnë t'i shofi njerëzit. Dhe ato u përdorën. Ne kemi eksperimentuar në, në, në brinjë të një kau, e kemi futat të kapsolën, e ato jo shkatëron i qatë, pra jo në gishtin e po... Dhe atë ditë ajo vajza ka shpëtuar falë të zotit, se ajo i karën një qapë do e kështë dëmëtuar. Po për të këthyre të policia, policia nuk ka shkuar me këtë supozim që të përdojnë granata kundër saj. Sepse nuk përret policia që i qytetarë dhe saj të luftojnë me armë kundër. Se po tjetë puna këshu në kushtet armëve, atër nuk është policia, asë gjithë policia nuk vlenë më për të marrë me këtë qështje. Një qëse jemi me balafashim me armë, atër në balafashimet me armë një në forcët armatosoj që janë mësuar dhe të për të kryar këto balafashimi. A ditë është shkuar me këtë subozim. Edhe nese do shkojmë para me këtë subozim, se nuk mund shkojmë ndryshe me policinë. Kur nuk mund të shkoj me policinë për balë të qytetarëve me supozimin që këtu kemi një, një turmë armiqësore? Këtu nërnesh. Kësë mund do. Dhe kur nuk është e vërtet, mund të këtë individ që provokojnë, mund të këtë të kosto. Sigurisht, policia ka paguar kosto pikrisht për destinimit saj për qenë e tilë. Janë qindra policë të vrarë në këto 30 vite të liris tonë. Kemi fituar dhe lirin për të agonditur policinë dhe janë disa qindra të vrat. Këshu ndot në shdo vërë demokratik që të jemi të ndershëm. E, nuk është një njarje e dedikuar nda ndodhin, një situatë o strukturë e caktuar. Ndodhin, ndodhin, ndodhin incident e tila është destinim, për ne tha që është një lojt destinimi Destin. i policis, e cila do të apaguje këtë qmim, por ne duhet të reflektojmë, Për ta ullur këtë qmim, së është qmim që e paguim së bashku, pasaj, nuk e paguim në polici, e paguim shëqiri e tërë. Në njënga uh, reagimet tuajat të para publike, si minister i brëndshëm, ndoshta si, në si zvëndshë minister i brëndshëm i, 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 i periudës mm -hmm të procesit oh. prezidencial, ju jeni referuar barku të fryrë të policëve. Si me të një nga reagimit e parë, në mos reagimi parë. E, ishte e rastësishme, ishte e qëlimshme për të dhënë mesajin që e, jo vetëm një element i tilë, që është për rritë vërtetës i, i, i dalushëm, por edhe që ju jeni atje që të shikni me shumë kujdes atë që ndotë në policinë e shtetit? Uh, Së pari du të them që kjo nuk është të cituar gabim, edhe okay. ju keni parë gabim, par, nuk e sështë në në fjellorin tim, asë në terminologjin tim e përdorimi këtyre definicioneve, pejorative, nuk, nuk përdojnë shumë terma shumë. E kam jashtë, kjo është e vërëthuar dhe ma dhe është nisur një proces, ndaj ati që e ka përdorur, e ka vendosur në, në gojnë tim e një fjallë që është e imi. Mm -hmm. Por sigurisht kam kërkuar dhe jam është pjesë e objektivave të mi për të arritur që policia e shtetit të modernizohet në shumë aspekte. Në kuptimin e pajisis, të arsimimit, të trajnimit, të paracitjes, të kondicionit fizik. Fjalla ka qenë për kondicionit fizik. Policia e shtetit është një strukturë e cila shumë dhe tyre i kryin edhe për mes angazhimit fizik. Fjalla vjetë, shtetit... jeni ju i qëtësuar që uh, sekret, uh, këto, uh, Një sitë policore të lagjeve, Tirana ka në Muzgaboj, 4 komisariate, komisariate të më dha, policët kanë ndërprer um, stërvitjen pa. fizike dhe kanë ndërprer qitjen madh, Ka një problem të madhë, ka një problem të madhë me policinë e shtetit për, në kuptimin e e ndarjes së kohës midis disë shërbimit dhe investimit. Për gjithësisht policia jonë, historikisht, është përdorës një trup që vetë më shërbe. Pra një polic që rinë në kryzim në rrugës, a i konsumot gjithë jetën e ti dhe tijin atyre në kryzim, kryesisht. Dhe shumë pak i investojmë këky për ta trajnuar, për ta motivuar, për ta për të dhënë kohë të relaksohet, lexohet, bëj një kurs, dhe të zhvillohet. Dhe unë kam objektiv të rëndësishëm, prioritar, që të ndaj dhe të jap kohë të gjithë policëve të investojnë tek vetja e tyre. Në kuptimin tek trupi i tyre, tek mendja e tyre, por edhe tek shpirti i tyre. Duhet investim. Askush, asnjë makinë, edhe makinat nuk mund të mirëmbajnë nuk mund të funksionon pa në reparere, pa, pa pauza, pa intervale shërbimi. Duhet dhe policia, duhet të bëjt trajnim, duhet bëjt trajnim fizik, trajnim... Si me ndoni, pëse nuk është bërë gjithmonë? Nuk është bërë, ka arsye të ndryshme, ka arsye të ndryshme. Në e, e para ka të bëjt me një edukat profesionalet vetë organizatës. Këshu është konceptuar historikisht kjo organizatë, si një organizatë e cila vetë kryen shërbim. Dhe pas ta i shpesh në objekt humori për ne, duke qenë se si i lëmë konsumohen, Se edhe ju nuk e di kur keni bërë shkollën, po qoftë nga dita që keni marr diplomën e sot, nuk keni investuar as gjë më rapa, ju jeni ndërkohë bërë analfabet apo unë. Pra duhet, sidomos në kohën sot, sotme, duhet që ne ta mirëmbajmë të gjithë kapacitetin ton, intelektual, mendor, fizik. Ta mirëmbajmë për ditë, Ndryshë nga bjën parametrat, nga bjën parametrat me ndorë, fizikë e tjërë më ratë. Dhe kjo është kërkesa për policët. Nuk kam mundësi tjetër. Ata duhet të futë në ritmë e kohës tonë. Duhet të mësojnë gjunë në duhet të mësojnë teknologjinë. Mos për i kërkoni shumë, zëtë ministra? Pa tjetë i shumë të kërkoj. Shumë të kërkoj. Ndërkoj janë të paguar redhevisht pak dhe janë të lënë në një harres dhe atyre ju është blatuar historikisht jo vetëm një loj indiferencë, por edhe një loj përçmimi. Po, po, që është pjesë e kulturës tonë shtetë formusën të rësi, që përshmimin e adresojmë aty ku është simboli yën. Në thelbë, së kjo është t -t -t të përshmosh policinë, ushtrinë, apo institucionet tjera që janë thelbësore për egzistencën dhe për prosperitetin tonë si komë, është, është një problem i thelë që kemi nësi shoqëri dhe këtë duhet du, të kemi, është një diskutim të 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 Thashtë njërë, nuk e përdor kur termin barkder, edhe në qofë se ka njërës që janë jashtë do për mase, <laughs> nuk e përdor atë termë. Këtë duket pak e avancuar, në faktë, në qofë se do përshë që një këtë logik që të, të diskutoj barku i tyre i fryrë, më duket më i butë se sa bark si përcaktim ja. këshu kejtë kej dashës. Në mbledhjet o mbledhjen e fundit, ju i keni kërkuar qarqeve që të bëjnë hetim jetim se të bëjnë një jetim në për korpuskular, uh, uh, si më thënë kapilar të, të teritorit, për të parë për shumët që në një fshat X, ku ka 22 vetë në, që, në uh, gjëndjen civile, sa prej tyre jetojnë në Shqipëri dhe sa prej tyre nuk jetojnë në Shqipëri. Uh, këtë gjë, uh, zote minister, e ka kërkuar e bërë një periud të jetës të ti uh, politike dhe profesionale, zëvëndës ministri i brëndëshëm, zoti Poni. A ja u akuzua atere që e kishtë e bërë për të e, manipuluar ardhin ose mos ardhin e njerëzve dhe veprimtarin me dokumentacionin e tyre. E, a mund të, si me thënë, tja u bëjë pjëtjen direkte. E, po e bëni këtë, zoti ministri, po e kërkoni këtë, po e bëni këtë me qëdim që njerëz të cilët nuk kanë jetuar në Shqipëri kohët e fundit, në emër të tyre të votojnë në zjedet e arshme njerëz të tjerë. Sigurisht edhe për ta kisha këtë qëllim ka ishtë djallëzor, du të zorë, nuk da përhoja këtu, beso këtë, këtë pretendim për naivitetin tim nuk e keni. Pa tjetër, unë nuk e kam fara për naivitetin tuaj, ka rëtësi pëtja imen. Por, por ajo që du të themë është të, ajo dhë, që du të themë është të, në qosë unë një pysot, cila është adresa e studios tuaj, jam i sigur që ju nuk me jepi do të një adres të qartë, të vlefsh si një zhavend botës, rruga kajqë, numër kajqë, kodi postar kajqë. Nuk me jepi do edhe për këtë ku jemi tani, edhe për, edhe për të pysti mua për adresën time, do kemë pak vështirë për të gjetur të saktë. Ne jemi një vend që akoma nuk e kemi në një problem që është filestar, është që është gjeneze, registrimi i njerëzve, i banesave, e tjera me rarë. Kemi registruar makinat, makinat kemi gjithë një targë, të vleshme një registrë që kapet, nësa adresat nuk i kemi të registruar. Po të kërkosh, sot bilet nuk e di, keni qenë para të sa ditish që e bëtë lajmë, që një gjukatë, kërkonte një ishë president, nuk i gjene adresa. Beso e këri... Keni... E ja kam të gjuar. Êshtë në kufite i laritetit si, që është e por është realisht, prep, dhe të thejmë dhe i problemi. Ne nuk kemi adresët bleshme, ne nuk dimë ku shbano ku. Dhe kjo është qëllimja sa që ne përbën. Ne duham që të, të kemi një sistem e mërtimit të rrugës Shqipëris, nuk kemi gjitha e mërtimit qytetave, fshatrave, dhe të dimë që pas shdo dere, ka një numër, para në shdo dere, ka një numër, dhe dhjetë kush është në Dhe dhjetë se kush është në basti sot kemi pjesë e madhe e qytetarëve të këti vendi janë ose me adres inexistente, ose me adres të gabuar. është folur shumë... Në të lëmë shumë, unë do të, të përpikim, e një që e madhe, kjartë, ne duham shumë. Zotë Minister, pa, është folur shumë për vetingun në radhët e policisë. Nuk këta këshet konsideruar, apo e keni marë në konsiderat që të bëni një votim për forcat dhe drejtuesit e policisë rrethit vlarës? Ka një për vetingun në policia shtetit, i cili është i njashën me vetimin. Ju vetë personalisht në... e kuptoni situata policore atje është shumë e shume dyshimt? Edhe që se kuptoj nuk më lejo të, të, të bëj diskutimit kësa në atyre këtu për që e konkrete që kanë mm. bëjnë me... Por në thelbë dikte që ka nevoj për një, një proces verifikimi të kushteve bazë të integritetit në nivellet drejtusit policisë shtetit. Egzistor në kjo nevojë jo për arsyet e një dyshimit përgjithshëm ndaj të gjithëve, por për, gjithë po për arsyet e një perceptimi publik të cilin ju e shprehti tani, e cilin meriton vëmendje, derisa perceptimi publik i artikuluar nga ju nga të tjerë e kërkon këtë dhe derisa është dë një ligj për ta bërë këtë punë, patjetër që po duhet bërë dhe ne po punojmë për ta për ta bërë këtë punë. Sigurisht që merr kohë. Kjo merr një kohë caktuar, merr disa burime caktuara për arsyesin që ti thua zhikujt nuk bën. Do s'kesh ca aprova? Unë ju një ju Ju jeni, në mos ga boj, keni ju një orientim drejt besimit vetar katolik? Po, jash katolik. Pa. Vini nga ushtria, janë të qitha elementet që ju si njëri nuk mund të thoni realisht atë që mendoni. Si me thënë, përveç faktit që jeni një ministrë shumë i kujdeshëm, gati aptajt në sensibilitetin tim yes. si gazetarë, Me gjitha me gjitha unë të ty për juve, disa për e tjetë të shkur të rast super korekte, dhe, zotë i leshë. Dhe për për gjithë mësë shmangëm. Të lutëm. Por edhe mësë të bëmë jo atik. Oke, pa tjetër. Fjallë vjenë, e mbështes një ju aktualisht punën e drejtorit të përgjithshëm të policisë? Pa tjetër, bërderesa është në dëtyre mështes. Në qëse, në momentin që nuk e mështes, do të ndodhë dhe qëka. Do të ndodhë mos pajtimi, zyrtarë. Kjartë që i cili do, do referohet timi, si me një, një letër të shkryuar. Pa tjetër. Në momentin që nuk e gjithëton këj vlerësim, atëherë ka mos pajtimi, mos pajtimi shëndrojë në një akt Tani, zyrtarë. të zyrtarë. Tani, përte e radhës ka të bëj me... Sotin... Pa, koha ime në detyre është e tjilë që e cilë e duke me lejër ende një, një reflektim të sakt rreth këtyre qështive. Ka pak koha për të... E, ju keni, keni punuar në Krye Ministri si këshitari Krye Ministrit për e, sigurin komptare në përgjësi. Po mirë, Uh, ju e pranoni që në vitet e kaluara teritori shqiptar është kanabizuar plotësisht? Po, e pranoni këtë fakt? Po, jo plotësisht. Plotësisht. U, uh, më falni, më falni, vetëm, uh, vetëm, uh, uh, vetëm Lazaratis kishte. Uh, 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 e këtë jam, jam uh, në gjëndet a kuptoj të dushi. Unë i kam djekur gjithë statistikat e, e fenomenit kanabisit në Shqipëri. Kanabisit në Shqipëri është fenomen i liris, ka ardhur bashkë me lirin. Si që kemi fituar lirin për të bërë gjitha to gjërat e ndryshme, gjërat e mirë, Si që kemi fituar lirin për të bërë gjërat e mira, kemi fituar lirin për bërë gjith gjith të bërë të gjithë marzit. Gjithë kurbat e kriminalitetin Shqipri, në Shqipëri, në basë në dhjetës si janë rritur. Për asyje të liris, se liria të jepun si të bështë dhe krim, të bështë dhe gjërat në daja, të mira. Kurba e, e kanabis në Shqipëri ka njohur një rritje, e cila pasirot në shifrat saktuar. Po bëndu them diçka, një paradox saktuar. Kemi një vit 97, në the cilin është viti më i artë në guptimin e mos kanabizimit Shqipërisë në fakt është paradokse, në 97 e është kultivuar në rëndom. Fenomeni ka njohër një kurbë rritje, ka njohër dhe një moment të madhë goditje që ka qenë Lazarati, ka qenë një moment është zhvilluar një beteje ushtarake në, në Lazarat për të marë Lazarati në kontrol. Qëfar do të duhe të ndodhë të mjaftu që ju të kishit dhënë doreqen? Jo, por dorhej kam një koncept tjilë. Unë do të po të bërë bër, pranë bër, dhe kërë ministri, do e kësha që sot. Do një dorhej pa datë. Në shkruar që sot, dhe i thoje që, ja ku është dorhej kur të duash, vej datën dhe dhe mendoj që në nivellet e larta, dhe ka vete që e përdorin këtë, që, që në fillim të marrës dhe tyrës, ti të dërëzot në një dorheqe, pa datë. Dhe aj që ka përgjësi, se kërëministri bëjt një përgjësi politike, bo shumë se unë, A di që e shef që roli një ministri apo një drejtu tjetër të lartë nuk është më në harmoni me qëllimet, me objektivat, me tempin e qeverisës, mund të thotë që, që, që mund të kjetë një mirë aste për të ndërheqen. Dhe unë në ratë parë du të themë që si ushtarak nga edukimi nuk të njofë dorëzimin. Dorëzim jo, po dorëheqen nuk është dorëzim. Dhe në dhe kuptimin të tjetër, pra të dorëheqes për të kryuar një situatë më të mirë që punët të ecin më mirë, mund të kjetë rastet pa fundë dhe falë zotit, nuk jam i lidhur, është një postë të cili nuk e kam aspiruar kur, për cilë nësë kam aplikuar, për cilë nësë kam asë një merit personal e investimi, që thua është kam investuar, se ka njerë që thonë kam derdur djerës apo gjaka, jam shkatruar për, për këtë e për këtë. Jo, nuk kam derdur asë gjënë nga këto, U këtë e ja kam marrë si një mision që të bashkoj një objektiv të kërëministit, adhë qeverisë, me kapacitetet që unë ofroj. Sa e rekeni takuar ju kërëministrin gjatë 10 ditëve të fundit? Gjatë orëve të fundit. Gjatë dhjetë ditëve të fundit. Shumë herë, nuk i mbajmen, po e kam takuar dhjetë. E takoni lirish do të të mëtë. Po pa tjetër. Eksiston një një frim, një perceptimi për gjithë që ministrat nuk e takojnë, me zi e takojnë, e kanë të pa mundu të takojnë, takojnë, do mëtë. Perceptimet janë legjendat legendat urbane shqitarë të pa fundë, po nuk Ministr janë. Ministrat kanë të thënë kështu. Nuk e di. Po, keni shumë drejt, të drejtë, do shta legendat urbane fillojnë nga njërë në grupet vogla. Me lejonit i përgjënjështrojat e ministrat që u këtë që është Unë do kështë shumë që ju të punoni. si me thënë, me që se keni marrë këtë detyrë, personalisht duaj që ju të keni shumë sukses. Kam përshtypjen që ju e keni një loj ftohtësie tipike saveriore, veriore aqe dhe ushtarake, që të mos, të mos bini të mos bëjni pre e diskutimeve të vogla. Si me thënë, më vjenë mirë që sot kemi qëndruar në diskutime përgjimore. Dojë të thëmë të shka, para se ta ambyllë, dhe shëtë në të se po ambyllë. Dojë të thëmë, kështë e të thëmë, se kam nevojt thëm të thëmë të bë jam më shbesuar, dikush më tha, ishim Kosovë, më tha këtë urime, më tha gjithë nga të kolegët, por këtë detyret më të vështirë në Europë. Nuk e besoj për gjithës i detyret vështirë, për dëshet të them diqka. Siguria është një nërë të mirat publike originale, elementare, primare, dhe shteti është kryuar për sigurinë, një për mirëqenje, mirëqenje është opcion, shteti është kryuar për këtë pu, dhe sigurit është e mirë publike e asaj, rëndësijet cila nuk më ndërtojtë kur pa kontributin e përbashkët. Në në duhet, ka përstër një general, jo general, ka që një politikan frances, klevansoj, që thot e, lufta është diçka aqë serioze, sa që nuk mund të besot, edhe, nuk mund të lidhë ndorë generalve. A që madhe është lufta, e rëndësishme. Dhe siguria jonë është a e madhe e rëndësishme, sa që nuk mund të lidhë ndorë vetëm policve. Ajo është rëndëshka që duhet të bëjmë bashkë. Dhe është shumë e rëndësishme kjo, që ne si shoqëri të mendojmë se për sigurin tonë, dhe të punojmë që atë, atë të ndërtojmë bashkë pa ja lënë qafë një polici, pasaj edhe për të asharë, e ses në ofronti. <laughs> Leta bëjmë atërë. Zotë Ministrë, ju falenderoj që jeni Naxi. në studio, është të edhe për mua. Ne do të takojmë në bas pak minuta, sepse në studio do të vinë tëftuarit e tjerë, do të ashojmë gjithë në gjarjen, të filluar që nga mimës të protestave, fjalime, batuta, shkëmbime, lajme, do të ishojmë në një këndvështërim tjetë që ishojmë javë për javë, pak me humor, pak me cinizm të shëndetëshëm. Masu largoni nga ne.